I tërë këshilli Aleanca Severi Atlantikut realizoi takim të përbashkët me përfaqësuesit e Maqedonisë së Veriut dhe diskutuan integrimin e vendit në Aleancë. Këtë takim, sekretari gjeneral Jens Stoltenberg e quajti historik dhe që përcjell mesazhin e qartë se NATO është e gatshme ta mirëpresë Maqedoninë e Veriut në familjen e saj, ndërsa ripërsëriti nevojën për vazhdim dhe zbatim të reformave. Reforms, they are about your defense and security institutions. Këto reforma kanë të bëjnë me institucionet e inteligjencës dhe mbrojtjes, e kur bëhet fjalë për to, duhet të sigurohemi se janë kredibile dhe që mund të punojmë bashkë me institucionet e mbrojtjes dhe inteligjencës të vendeve tjera anëtare. Ne presim dhe jemi të sigurt se do të vazhdoni të zbatoni reformat në këto fusha. Kjo është e rëndësishme për Maqedoninë e Veriut, për antarësimin tuaj në NATO, por gjithashtu edhe një formë që do t'i përforcojë ambicjet tuaja euroatlantike. 16 shtete që ende nuk e kanë ratifikuar protokollin për antarësim, kryeministri Zoran Zaev tha se prej që ta ratifikojnë deri në tetor të këtij viti. Nuk mendon se Turqia do të bëhet penges duke e kushtëzuar ratifikimin me kërkesën për ekstradim të gjylenistëve. Me më shumë gjasa në afat sa më të shpejt do të ratifikojnë protokollin. Ministrit tona për drejtësi dhe punë të mbrenshme bashkëpunojnë edhe për çështjet e tjera që i përmendët. Bashkëpunimi vazhdon në përputhje me të gjitha standarde ndërkombëtare që vlejnë për të dyja vendet. Përfundimisht Turqia është një prej miqve tan më të mëdhej dhe besoj se këtë do ta dëshmojë edhe kësaj here. Zaev tha se po punohet fort për arritjen e rezultateve të domosdoshme me theks të veçantë për gatitjen më të lartë institucionale kur Maqedonia e Veriut dhe rezultarisht të bëhet antarja e 30 e aleancës. Ndërkaq i pari i NATO-s përsëriti se pret rritje të buxhetit për mbrojtje deri në 2% të prodhimit të brendshëm bruto. Pas këtij takimi, Stoltenberg u drejtua për në vilën Vodno ku u takua me presidentin Stevo Bendarovski. Mbrëma i po ashtu u prit edhe nga kryeparlamentari Tala Xhaferi dhe deputet të kuvendit të Maqedonisë së Veriut.